Presidenti i Republikës Bujar Nishani i ka akorduar titullin deri i kombit komunës Klement gjatë një feste të përvitshme të kësaj komune e cila titullohet Logu i Bjeshkëve. Ky titull është dhënë me motivacionin për kontribut të shquar për identitet kombëtar, për trimëri dhe heroizëm në kryengritje anti-osmane për pavarësi, për qëndres heroike në ruajtjen e kufive kombëtar nga coptimi shovinist, për kryengritjen e par antikomuniste, ku gjaku i martirëve u shndrua në memorie dhe vullnet për të kërkuar demokraci. Presidenti Nishani pohoi se në kushtet e globalizmit, identitetet kulturore duhet të dalin në pa më shumë se kur më parë. Nëse do të kishim për zemër fatet e kulturës shqiptare dhe fatet e formimit të pasardhësve tan, duhet që jo vetëm të bëjmë një heon manifestimeve të tilla, artistike, etnografike dhe patriotike si Logu i Bjeshkëve, por duhet të bëjmë një leximi edukativ, informues dhe me tendencë zhbirues tyre. Moteja i theksoj se komuna Klement është shembull në luftën kundra pabarazisë gjinore. Ky është një mesazh i madh qytetarie dhe përparimi, që Logu i Bjeshkëve duhet t'ia shpërndajë gjithë Shqipërisë dhe gjithë përpjekjeve që ajo sot bën betejën e saj kundra padrejtësive dhe pabarazisë gjinore, si një norm bazë e të ardhmes son europiane. Aktiviteti Logu i Bjeshkëve është një manifestim që zhvillohet çdo vit që nga viti 1998, të shtunën e dytë të muajit gusht. Në këtë manifestim, vajzat e Klementit konkurojnë për të marrë kurorën e bukurisë, Miss Bjeshka.